Jemi rikthyer në studio të dashur shikues dhe tani do të bisedojmë me mysafirin e studios, Lirim Krasni, që është bashkëdhëtor ekzekutiv i Germini. Do të flasim për rolin e remitancave në stabilitetin ekonomik të Kosovës, projekt për Germin çat viti 2022 e shumë çka tjetër. Mirëmëngjes, Mirëmëngjes. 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 Faleminderit shumë që erdhën. Në fakt dy temat janë shumë interesante, se e dim që Germin është një organizatë që tash e Sovjet e ka krijuar atë, si më thonë, atë stabilitetin e vetë si organizatë dhe njohjen edhe nga ana e publikut, po flasim fillimisht për këtë temë që e prezantoi edhe Delfina për rolin e atyre dërgesave financiare, remitancave në stabilitetin e ekonomisë të Kosovës. Tash agron kur po afrohemi verës, krejt syt janë ka krejt syt janë ndaj, po sidomos ata që i kanë lokalet, ata që i kanë bizneset, janë tash në këtë fazën e investimeve me i zgjeru bizneset dhe me i prit ata. Kështu duar hapun. Nuk e di se ato ta kemi edhe vitin 2022 sikurse vitin e kaluar apo më mirë. Unë mendoj se mirë, kishte qenë shumë mirë. Unë mendoj se nuk do të jetë më keq se vitin 2021. Apo ose jo në fakt se ka e nisëm të kjo pjesë, po ka dilema në një sens që ka edhe logjik. Për fakti që tashmë, si më thonë, ka një shtrejtim të këtij artikujve, ka njerëz se cili ku do të qoftë po harxhon pak më shumë, edhe duke qenë se harxhon pak më shumë, ka pak më pak me dërgu për diku tjetër që ka dërgu vazhdimisht. E qartë, po sa i përket vizitave gjatë verës, shtrejtimi është në gjitha vendet e botës. Po pikërisht për ata po thënë. Prandaj po. Kështu që vizita gjatë verës, gjithsesi për diasporën është prapë me lidhje me Kosovën se sa në vendet e Evropës Perëndimore. Nuk e di ata kur po vinë këtu, kur e shohin çmimet, po thonë që atje i blejnë me lirë, kështu që nuk e di çka më bëjnë. Nëse varet po. Si kostos, si standard në total, në përgjithësi, nuk është më shumë. Me nëse rrosë me kafe, i bjenë ma lirë këtu shumë. Shumë ma lirë. Edhe kjo nështë ta e bunat balansin. Varet se ku shkojmë, a? Varet se ku shkojmë, po. Po, do më thënë, pritet që me pas prapë vizita gogjat larta, dhe për shkak që këtë vit ka më pak kufizime sa i përket Covidit në krahasim me vitin e kaluar. Ajo është përparësi shumë e madhe. Edhe sidomos sektori i hotelierisë, gastronomisë do ta ketë një sezon gogjat të mirë, besoj këtë vit, edhe kjo është shumë e rëndësishme për shkak se ky sektor ka edhe subsektor tjerë cilët janë shumë të rëndësishëm për ekonominë e vendit, edhe diaspora faktikisht është një lloj infuzioni financiar që vjen gjatë verës. Ne vitin e kaluar kemi bërë një vlerësim në bazë të disa dhënave dhe shpenzimet që kanë qenë vetëm gjatë sezonit veror, nga ardhjet e diasporës kapin shifrën mbi 300 milion euro. Edhe nëse këtë shumë e vendosim në kontekst të ekonomisë së Kosovës, atëherë është një shumë jashtëzakonisht e madhe e cila ndihmon biznesin lokal, punëtorët. Jo se kemi parasysh që vitin e kaluar për shkak ka pas restriksione për shkak të Covidit. S'ka pas aq sa duhet dasma e ato ahenxhet që thjesht janë të përfshirë shumë diaspora, janë shumë para. Nga ata që njëo që po me gjysmë, si më thon, me gjysmë. Nga ata që njëo që merren me industrinë e dasmave, për këtë vit kanë rezervime që tash domethën pothuajse gjitha të mbyllur. Prandaj po. Lirim, hajë flasim pak për rolin e diasporës dhe remitancave në stabilitet ekonomik të Kosovës, që gjithmonë deshe, po varëmi, pësa edhe në fillim të emisionit, agroni tha nuk e dia është lajmi mirë apo lajmi keq? Unë mendoj që, në më thënë, ka edhe elemente negative, po përgjithsisht nëse shikojmë nga një pasqyrë më përgjithshme, elementet pozitive janë shumë të mëdha se sa ato negative. Ka një trend në rritje të remitancave në vazhdimësi që nga shpallja e pavarësisë së këtij, me një ulje të vogël gjatë krizës financiare botërore pas vitit 2008. Për shembull, vitin e kaluar kemi pasur një rekord të mbi 1 miliard euro të regjistruar vetëm nga Banka Qendrore e Kosovës. Pa këto që harxhohen nga vizitat edhe ardhjet gjatë sezoneve verore apo dimrore. Në ndërkohë që 10 vite më herët kemi pas një shifër prej më pak se 500 milion. Do të thonë brenda 10 viteve kemi një dyfishim të shumë. A ndonim ti ky aspekt pak, për shembull, a është për faktin që thjesht ata janë bërë më dorëlir në këto vitet e fundit apo për një fakt tjetër që kemi një diasporë më të madhe. Do të thonë po zgjerohet ajo, si më thonë, rrjeti i diasporës sonë. Po zgjerohet rrjeti i diasporës edhe me kalimin e viteve diaspora po integrohet apo po piqet kështu kushtimisht në vendet rezidente, që nënkupton edhe në rritjen e të ardhurave të tyre familjare. Edhe kjo reflektohet pastaj edhe në nivelin e dërgesave që ata i bëjnë në Kosovë, por gjithashtu do të kemi parasysh që me kalimin e viteve është rritë edhe komunikimi, edhe teknologjia ka ndikuar gjithashtu që të bëhet shumë e lehtë komunikimi me vendin e origjinës, me familjet, me të afërmit e tyre. Edhe kjo ka ndiku pastaj që në si pjesë e komunikimit të jenë edhe para. Edhe në ndime o angu shumë. Po, në anën tjetër, varësia shumë e madhe nga remitancat, në kuptimi makroekonomik,
mund të ketë elemente negative në plan afatgjatë, për shkak se... Prandaj këtu e kishim po. Du ta kemi parasysh shumica e dërgesave që vinë nga jashtë shkojnë në konsum të produkteve ushqimore ose konsum të përditshëm. Edhe nëse e marrim parasysh shumica e produkteve të konsumit janë të importuara në Kosovë, i bie që paratë që vinë nga diasporat në një lloj mënyre dalin prapë janë tranzit këtu. Jashtë Kosovës, edhe kjo nuk ka impakt real në ekonomi. Pavarësisht që sektori i shërbimeve gjithsesi mbahet deri diku, po në kuptimin e zhvillimit të industrisë dhe sektorëve produktiv, impakti është shumë i vogël për shkak që shumica e mjeteve shkojnë në konsum. Lirim, ndoshta do ishte mirë që këto në vend të remitancave të kishte ndoshta investime strategjike në Kosovë. A ka ndonjë plan qeveria për këtë? Ma konkret. Qeveria gjithmonë ka pas plane në këtë drejtim për të tërhequr investime nga jashtë. Për shkak se edhe investitorët nga diaspora, sipas ligjit, trajtohen si investitorë të huaj. Mirë po, problemet në këtë pikë janë të shumta, duke filluar nga sundimi i rendit të ligjit, infrastruktura fizike, e cila përfshin energjinë dhe të gjitha shërbimet tjera përcjellëse. Edhe një problem që ne e kemi hasë në vazhdimësi është mungesa e hapësirës së dedikuar për investitorë. Ne kemi punuar dhe punojmë vazhdimisht me shumë komunat të Kosovës, sepse mundohemi që t'i lidhim direkt komuna, sepse çfarë do lloj investimi që vjen nga jashtë duhet vendoset në një komunë caktuar. Mirë po komunat, një pjesë e madhe tyre akoma nuk i dinë cilat janë pronat e tyre, cilat janë hapësirat që mund të dedikohen për investime e kështu me radhë. Pra, ka mungesë të edhe të koordinimin ndër institucional, po edhe të kapaciteteve, resurseve të brendshme brenda institucioneve. Edhe kjo ndikon pastaj në nivelin e investimeve që vijnë nga jashtë edhe nga diaspora. Por, çka është e rëndësishme sa i përket investimeve nga diaspora dhe këtu mendoj që shteti duhet dhe institucionet duhet bëjnë më shumë është që këtu ka edhe një element psikologjik sa i përket investimeve. Pjesëtarët e diasporës e njohin kontekstin lokal, e njohin Kosovën, i din gjitha problemet, edhe nuk i kanë barrierat që i kanë investitorët e huaj. Dhe nëse ata hezitojnë që të vinë duke i njohur njerëzit, kontekstin e kështu me radhë, cili është mesazhi që ne e dërgojmë te investitorët e huaj, për shkak se nëse unë jam një investitor potencial gjerman ose zviceran, dhe e shoh që një kosovar nuk është në gjendje me i besu shtetit të tij, si me i besu... Në fakt, a ndodh ky rezistim për marrë me investu pikrisht për shkak të njohjes, pikrisht për shkak se e din mirë në esenc ato që ndodh në Kosovë, i din problemet, i din sfidat, edhe kjo është arsye pse ata refuzojnë. Në fakt, se a ka një përgjigje reale, pse e din vazhdueshëm po flasë për një diasporë që tashmë ka kapacitete, kanë bërë investime gjithandaj në për Evropën, Amerikë gjithandaj. Mirë, po i shohim jo mjaftueshëm me ato investime. Po ka qenë kjo mungesa e besimit, edhe besimi është një nga elementet e më të rëndësishme. Mungesa e besimit në çka? Në institucionin, në sundim të ligjit. Në sundim të ligjit, pastaj kemi edhe disa probleme tjera siç janë mungesa e fuqisë punëtore të kualifikuar për nevojat e tregut edhe të sektorëve ku ka potencial për investime. Edhe këtu është bërë shumë pak nga ana institucioneve tona, për shkak se ne gjithmonë flasim për rinin si kapitalin, potencialin më të madh tonin, mirë po shumë pak kemi bërë që këtë rini ta kualifikojmë edhe të japim arsimimin e duhur në mënyrë që ata të bëhen pjesë e tregut punës edhe të jenë kompetitiv, jo vetëm në tregun lokal, po dhe atë rajonal dhe ndërkombëtar. Dhe kjo është një nga shqetësimet kryesore, faktikisht, sidomos për kompanitë të cilat kanë intensitet të lartë të punës, qoftë në prodhim, qoftë në sektor të tjerë. Ata e kanë shumë vështirë të gjenë punëtor të kualifikuar në Kosovë. Dhe është kostoshtesë nëse ata merren edhe me kualifikimin e punëtorëve. Në ndërkohë që ne, institucionet tona, sistemi arsimor është do ta themi shumë drejt për drejt, po është ka ngecur goxha shumë edhe nuk është as në hap me trendet rajonale, lere me ato evropiane apo globale. Po është njëtit njerëz mandi kur po shkojnë në Gjermani, po integrohen shumë shpejt. Ta zëm, nëse po flasim për disa sektorë të zëtëm. Po do ta kemi parasysh gjithashtu që Gjermania ka mbi 1 milion vendet punës të hapura në vazhdimësi, edhe për sektor tersiar, ku nuk duhet në kualifikim shumë i lartë, vetëm një nivel bazik i gjuhës gjermane, edhe sot, unë mendoj që sot është më lehtë me shku në Gjermani se asë njëherë më parë. Për shkak se Gjermania i ka krijuar disa mekanizma edhe ligjore dhe institucional që e lehtëson jashtëzakonisht migrimin, sidomos për vendet e Ballkanit për endimuar. Nga disa analiza që janë bërë nga jashtë,
Çdo vit, vetëm nga 6 vendet e Ballkanit Perëndimor emigrojnë rreth 170.000 persona. Jo vetëm në Gjermani, por edhe në vende të tjera të Bashkimit Evropian, por kryesisht në Gjermani. Edhe pikërisht për faktin se Gjermania e ka lehtësuar jashtëzakonisht çështjen e migrimit të të rinjve dhe të kualifikuarve. Janë dy kategori që për shembull është akti migracionit në vitin 2020 i aprovuar nga shteti gjerman, është në vitin 2015 është një rregullore për Ballkanin Perëndimor. Pastaj Gjermania ka nënshkruar marrëveshje bilaterale me shtete përkatëse, vetëm për ta lehtësuar edhe më shumë çështjen e migrimit. Në ndërkohë që unë mendoj që nuk është se ka kthyer diçka mbrapa përveç remitancave që na vijnë vullnetarisht nga pjesëtarët e diasporës. Edhe kjo gjithashtu do të jetë një temë diskutimi, sepse unë në një emision tjetër para ca ditësh e citova një analist nga një gazetar italian i ekonomisë, i cili sipas një vlerësimi nga të dhënat e Eurostatit, thekson që në ekonominë gjermane nga vendet e Evropës jug-lindore në 10 vitet e fundit janë injektuar mbi 200 miliard euro nga trajnimi dhe edukimi i punëtorëve të cilët kanë emigruar atje. Dhe më thënë, Gjermania po e merr një fuqi punëtore të lirë, pa investu as një cent në ta. Gati të gatshme. Gati të gatshme. Edhe këtu, pastaj, është kryesisht sektori terciar që shkon në Gjermani, por ne kemi nevojë që të jemi kompetitiv në kuptimin e sektorëve të cilët janë produktiv, inovativ, kreativ e kështu me radhë. Edhe që nuk besoj që na mungojnë. Nuk duhet të nuk na mungojnë, vetëm duhet investim. Unë mendoj që investimi kryesor duhet bëhet në edukim. Këto që mi thu koalici, Lirim, ti do të thonë thjesht po i rendit ato problemet kryesore që janë, edhe qeveria çfarë duhet bëj thjesht ti bëj tikat aty. Të gjej zgjidhje aty. Do të thonë është kaq e thjesht. Edhe nevojitet një çështje kështu pak më afatgjate sepse ka pasur plane, strategji, se cila qeveri, edhe problemi ka qenë jo stabiliteti politik. Ne në 8 vitet e fundit kemi ndruar më shumë se 4 qeveri, edhe kjo ka ndikuar automatikisht edhe në sa i përket të rreqjes së investimeve, sepse një vend që është jo stabil politikisht nuk është atraktiv për investitor të huaj. Shpresoj që kjo qeveri do të ishte shumë mirë, pavarësisht kush është në pushtet që ta zgjaste mandatin deri në fund. Sepse kjo jep një mesazh të stabilitetit politik të investitorët, partnerët e huaj kështu me radhë. Ndërkohë diasporën e kemi shumë të interesuar edhe me tutje në patundshmëri. Po. A duhet të kalojnë edhe në fusha tjera, që të investojnë në fusha tjera, jo vetëm aty? Padyshim se duhet të kalojnë në fusha tjera. Investimet në patundshmëri janë investimet, domethënë si përqindje, pjesa më e madhe e investimeve nga diaspora shkon në patundshmëri edhe në ndërtim. Edhe si rrjedhojnë kemi sektorin e ndërtimit që përbën rreth 12% të GDP-së së gjithë ekonomisë Kosovës, që është jashtëzakonisht i lartë pas parasysh nivelin e zhvillimit në sektor të tjerë. Pa dyshim që duhet shkojnë në sektor të tjerë, edhe këtu gjithashtu nevojitet të nxitet një diskutim. Ka shumë sektor me potencial, për shembull fusha e teknologjisë, informacionit dhe komunikimit, ka jashtëzakonisht potencial për shkak se edhe ashtu shumica e kompanive në këtë sektor janë duke ofruar shërbime për vende evropiane edhe të tjera përmes kanaleve të diasporës. Shumica e kompanive të suksesshme në fushën e IT-së në Kosovë e kanë një person brenda ose jashtë që është nga diaspora dhe cili e bën ose lidhjen ose ofrimin e shërbimeve. Prandaj është një sektor që ka potencial jashtëzakonshëm edhe këtë çështjen që standardi, domethënë i kompenzimit është pothuajse i njëjtë me vendet evropiane, pa pasur nevojë që të jetohet atje dhe kjo ndikon automatikisht edhe në ekonomi. Si pjesë e remitancave kemi diku 1 miliard euro të hyrë apo jo? Po. A mundemi me i mbyll syt ose edhe me sy hap s'ka lidhje? Edhe me paramenu një herë ç'a do të ndodhte me ekonominë edhe me neve nëse nuk i kishim këto hyra që na vijnë nga diaspora. Po, GDP-ja totale e Kosovës është diku mbi 7 miliard. Edhe nëse ne kemi mbi 1 miliard remitanca të regjistruara, edhe 3-400 milion të tjera cilat vinë përmes formave të ndryshme, atëherë bie që diku mbi 20% ose 25% e GDP-s varet në mënyrë të drejtë për drejtë vetëm nga paratë që vinë nga diaspora. Nëse e heqim të shumë, jemi 25% automatikisht më pak të hyra në ekonomi, edhe kjo shkatron shumë sektor të ndryshëm në Kosovë. Është e pa imagjinueshme faktikisht për momentin. Është gati e pa imagjinueshme për shkak se
Ndikimi secili do të ishte për 25% më të varfër apo jo? Pak a shumë, nëse e përkthejmë bukfalisht do të binte ashtu. Po sa i përket remitancave ne edhe këtë diskutimin që e kemi sot me Bankën Qendrore dhe aktorët e tjerë relevant, edhe aty ka shumë hapësirë për intervenime. Një nga ato është për shembull kostoja e madhe e transfereve. Për çdo 100 euro ose për çdo 200 euro që vjen në Kosovë, paguën diku 6-7% komision për ndërmjetësuesin, ose bankën, ose agjensinë për transferim të parave, ose çfarë do lloj forme tjetër. Sa e ka për shembull në regionin? Regioni e ka diku 1-2% më pak, mirë po në mesatarën evropiane është më e vogël, është diku mes 4-5%. Në mesatare globale nuk është që jemi shumë lart, mirë po duhet ta kemi parasysh që diaspora jonë është shumë afër. Domethënë, po flasim për një komunitet që është 1000 kilometra, 1500 kilometra larg. Dhe nuk mund të krahasohemi me mesatarët globale për shkak se shumica e transfereve në nivel global bën mes kontinenteve, ndërkohë që ne shumicën e parave që i pranojmë nga Gjermania, Zvicra, edhe vendet e Bashkimit Evropian. Dhe në këtë drejtim, kostoja e transferëve është goxha e lartë. Nëse i kemi 1 miliard euro remitanca dhe 6-7% shkojnë në transfere, atëherë i bjen 67 milion shkojnë vetëm për të pagu kostot e bankave, agjensive për transferim të parave. Normalisht kjo shumë nuk mund të eliminohet krejtësisht, por mund të zvoglohet. Dhe nëse ne arrim për shembull të zvoglojmë diku rreth 2-3% koston e transfereve, ato mjete mund të shkojnë në një fond ose në një projekt të caktuar dhe kështu mund të arrisë ndikimin e remitancave që vijnë nga jashtë. Lirim, kemi edhe shumë student që studiojnë jashtë vendit tonë. Si mund të ndoshta ti shfrytëzojmë kapacitetet e tyre për forcimin e shtetit të Kosovës? Është vërtet që kemi shumë student, po përveç studentëve të nivelit bachelor ose master, kemi edhe shumë doktorant edhe PhD jashtë vendit. Ne i tashmë së fundi jemi duke planifikuar një studim për të identifikuar doktorantët dhe PhD-t me origjinë nga Kosova, cilët punojnë dhe jetojnë në vendet e Bashkimit Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Që kanë shkuar nga Kosova pavarësisht. Që kanë shkuar nga Kosova, por edhe që çfarë lloj mënyre kanë origjinën nga Kosova. Për shkak se, siç duke qenë se këtu është problemi i madh edukimi dhe sistemi i arsimit, ne kemi shumë nevojë për perspektiva të tjera që të vinë nga jashtë. Mm-hmm. Duke pas parasysh që kemi një numër të madh të doktorantëve, masterave në vende të zhvilluara, mm-hmm. Ky do të ishte një kontribut i jashtëzakonshëm nëse ne krijojmë një mekanizëm që t'i sjellim ata në Kosovë qoftë edhe si profesor vizitor ose ligjërues ose trajnues e kështu me radhë. Po, jo, kjo që po të Delfina ka logjik, dhe më thonë, se është dikush që e bën ndërmjetësime, është dikush që thot ti ke, si më thonë, ti e i rëndësishëm edhe ne kemi nevojë për ty, dhe më thonë, qofë si mentor i dikuj, qofë si, nuk e di, si ligjërus. Edhe në këtë drejtim ne nuk kemi nevojë me shpik diçka të re, po, ka shembuj të ndryshëm në përbot, cilë të kanë bërë një gjithë të tjilë. Ne kemi bashkëpunim edhe në organizatat ndërkombëtare në Irland, në Izrael, në Hungari, apo në vendet të tjera, cilët kanë programe shumë afatgjate dhe shumë vjeçare që targetojnë trurin e diasporës, mm-hmm. Dhe më thënë njerëzit që kanë një kualifikim të lartë, targetojnë rjetë, komunitete, grupe të biznesit, të tërinjve, të aktivistëve kulturore, kështu me radhë. Për shkak se diaspora është shumë më diverse sa që është shoqëria kosovare, mm-hmm. Sepse ata jetojnë në shtete të ndryshme, në kultura të ndryshme. Edhe perspektiva, potenciali që kanë ata është jashtëzakonisht i lartë. Mirë po, ne du të kryojnë mekanizma që ai potencial të vije në Kosovë. E laj me undi mirë, jo si është me undi i shfrytëzum, ose me undi i shfrytëzum. Sepse kemi edhe shumë biznese, korporata që janë jashtë, si mund të atraktohen ato? Rjetet e bizneseve në diasporë janë gojat fuqishme, sidomos në shtetet gjermanofulse. Ka disa iniciativa, për shambull, ne kemi një bashkëpunim me programe në USAID-it Compete, dhe ky program viteve të kaluara ka organizuar një konvent të biznesit të diasporës ku kanë marrë pjesë qindra biznese nga diaspora dhe ka rezultuar shumë e suksesshme faktikisht për shkak se një pjesë e madhe e produkteve, sidomos ato bazike, po edhe të përpunuara, ata i blejnë nga Kosova. Sektori i përpunimit të drurit për shembull është një nga sektorët me eksportin më të lartë dhe mbi 70% e eksportit në këtë sektor shkon në kompanitë të diasporës.
Pra ka jashtëzakonisht potencial edhe sikur të organizojmë konferenca që kanë vetëm një qëllim, rrjetëzimin edhe vënien në kontakt të, të rrjeteve. Po që diku do ta bëj atë unë. Gjithmonë po ndodh kështu, po nuk po shtyn tutje pastaj, se si ide, si plane, bisedime vazhdueshëm ka. Interesime gjëra të tilla. Çështja është e qëndrueshmëria, për shkak se ka nisma të ndryshme që i përmenda. Po ideja është se si ti bëjmë ato të qëndrueshme, që të jenë, domethënë funksionale pavarësisht kush është aktor, kush është në Gjermani, kush është në Shqipëri, për patriotizmin, çeveri. Më shku për të ndjenjën e patriotizmit, se tek e fundi biznesi është edhe biznes, është edhe interes. Lirin, po e shohim për shkak çapo ndodh ta zëm para ambasadave, po e shohim kërkesën tepër të madhe, ta zëm edhe në Gjermani, edhe në Zvicër, edhe kudo të qoftë pothuajse në Evropë, tashmë janë atraktive, duket për shkak të lehtësirave, Kroacia dhe Slovenia, ndoshta përkohësisht me qëndrua aty edhe për me lëviz mandej tutje. Po, dikë kjo është shqetëson, shumë kjo është shqetëson, në fakt se e, tashme po thuhet edhe kemi fshatra të tëra që kanë mbet pabanor, ose kanë mbet dikush i vjetër atje që s'ka lëviz, edhe në Prishtinë është aspo e vrejmë shumë, po zbrazet gradualisht. Po, është shqetësuese kjo, pra për dikë është shqetësuese, për dikë po thuhet është normale se cili ka të drejtë ta kërkoj një jetë më të mirë. Si duhet ta marrim këtë edhe institucionet çfarë duhet bëjnë? Unë mendoj që, do me thënë, nivelli imigrimin të Kosovë, këto vitet e fundit, i merë për masat e një eksodi në krasim në menumen e popullësis. Mm-hmm. Edhe kjo du tjetë këmban alarmi për këdo që është, ka një loj përgjësie për këtë gjë. Mirë, po kjo nuk është rezultati politikave një ose dy vjeqare. Unë mendoj që dëshira për të migruar nga Kosova, ose vullneti për të migruar nga Kosova, edhe mos pasja një perspektive këtu, është rezultat i dështimeve, jo vetëm tona, po dhe ndërkombëtare, ndoshta me vitet e tëra. Sepse njerëzit të rinjë nuk e shohin perspektiven e tyre në Kosovë për shumë çështje. Jo vetëm tashmë kohët e fundit, jo vetëm për një vend pune, apo për një pagë. Janë kushtet e punës, është shërbimet që i marrin shëndetësore, sociale, sistemi edukimit, siguria, kështu me radhë. Më thënë, një mori faktorës që i shty njerëzit të migrojnë. Normalisht, ajo është prapë vullnetare, sepse nuk mund t'ja ndalosh askujt të largohet nga një vend në vendin tjetër, mirë po pasojat që i lena ta mbrapa, me këtë nivel të migrimit, do t'jenë gogjat të mëdha, sidomos për ekonominë. Sepse, në një anë, ne edhe kemi mungesë të punëtorëve të kualifikuar, po nëse, edhe në sektor tersiar, kemi mungesë të fuqisë punëtore, atëherë ekonomia e Kosovës do të jetë shumë e rrezikuar në kuptimin e resurseve. Atë po mendoj se dikur mund të vinë edhe jo vetëm Kosova, po janë edhe vendet e Ballkanit të tjera, vendet e Ballkanit Perëndimor. Për shembull, Shqipëria ka filluar pranoj punëtor nga lindja e mesme dhe nga Azia, domethënë për sektorin tersiar, për shkak se ka mungesë të fuqisë punëtore vendore. Për shembull, kishte shumë Nuk e di nëse kemi kohë, po thash bisedojmë pak edhe për planet e Gjermanisë, dini nëse di shumë shkurt, po, nëse mundesh më ndaj një pikë shkurt. Ne po mundohemi që me lidh diasporën, pavarësisht se po ikin njerëzit. Kjo është rëndësishme, pavarësisht se po ikin, është rëndësishme që ata të jenë të lidhur, sepse duke qenë të lidhur kontribuojnë në forma të ndryshme. Ne e kemi një projekt të ri që quhet Original dhe ka për qëllim që të sjellë të rinjtë diasporës në Kosovë dhe në Shqipëri në një tur 2 javor gjatë kësaj vere. Okay, e gjitha do të organizohet nga ne, për ta do tjetë paka shumë falas, me thonë kështu. Qëfar mosh jenë ata? 18-24. Okay. Do tjenë të ri cilët ose kanë lindi jashtë vendit, ose janë largu nga vendi om në një mosh shumë të re, dhe kanë lidhje të zbehta me vendin om. Ideja është që t'i forcojmë lidhjet, dhe t'u ofrojmë atyre një pasqyrë reale se çka ndodh këtu. Edhe një diçka tjetër, se ata mund të jenë atraktive edhe për turizmin, se secili prej tyre ka edhe edhe turizmi ka një komponent shumë të fuqishme për shkak se do të vizitojnë vende të cilat në rrethana të tjera nuk do të kishin shumë me i vizitu, edhe do të lidhen me banor lokal, me bashkëmoshatar lokal, edhe do të forcohet kjo lidhje që ndarmen mund të rezultojë me bashkëpunim. Kjo u bën letra të këtyre që kanë vetë. ose mund të jam ose a na e prishën. Sa më ndesh të miky. Po jo, në vlerësimin e riskut të projektit, kjo është një indikator. Kjo është një indikator. Ti po na shkomendja. Po ne po shkomendja ti ku duhet. Në fakt, lirim shumë gratë se ishte. Faleminderit shumë. Faleminderit.
Na lajmëroni për këto projekte që janë interesante, atraktive, sigurisht edhe me këta tri. Mi prezantu vazhdimisht. Patjetër me kënaqësi. Kishim pas çef mi pas këta tri në studio. Patjetër kur të vinë, kur të vinë gjatë verës do të mundohemi që ta realizojmë një vizitë ndoshta edhe në përgjithësi në RTK, për shkak se patjetër televizion publik edhe me shumë interes. Edhe kemi në studio, dojmë me i pas studio, kishim pas. Faleminderit. Faleminderit shumë. E kalojmë tutje me një kronik e cila na tregon për një ngjarje interesante. Ishte 6 vjet kur familja e saj kuptoi që Bora ka një talent për artin. Edhe portretet që ajo realizonte ishin gjithandej edhe me kalimin e kohës edhe krijimtaria e saj çdo ditë më shumë po zhvilloi duke bërë kështu që tani të përvatsoj edhe shkollën e saj në Përgara jashtë vendit. Edhe shumë e çuditshme, shumë e mirë sa talent kemi në këtë vend, në art, sidomos absolutisht në art, në pikturë, në muzikë, ajo veç është e dëshmuar edhe në shumë fusha të tjera të artit, duket sikur është një vend shumë i pleshëm me talent. E shohim bashkë kronikën.